Yeah. Sot Nes Actualitete. Mirë mbrëma të ndëruar dhe gjuës, mirë si u gjenë valet e Radio Sharrit, sante në emisionin aktualitete, do të flasim për botimin e enciklopedisë dëshmorëve të luftës e UQK-s, 1997-2002. Libri titulohet Bardhësit e Adveut, është një enciklopedi e përkrahur nga shëqata e familjareve të dëshmorëve, është botuar nga Newborn, me autor Afrim Mustafën. Vlen të theksohet se Afrim Mustafa ka bashkëpunuar me shumë, shumë, shumë individ dhe institucione për të nxjerr një enciklopedi mbarkëmtare të jet volumnoze. Kur themi volumnoze, fjala është për një enciklopedi me përmbajtje 1800 faqe. Aty kemi fotografi, aty kemi tekste dhe përfshihen dëshmorët e ushtrisë qytetare të Kosovës, Ushtris qëllimtare për preshev me dhe bujanovc dhe Ushtris qëllimtare kombëtare. Autorin Afrim Mustafa sonte e kemi në studio dhe do të bisedojmë pikrisht rreth përmbajtjes së këtij libri, rreth ideve, rreth punës dhe periudhën të cilën ai e ka kaluar për të ardhur deri tek përfundimi i këtij projekti me vlerë për kombin shqiptar. Zoti Mustafa, mirë mbrëma, ju falem që keni pranuar ftesën të vini sonte në studion e Radio Sharrit. Ne e se ju keni dhënë intervist në Radio Televizionin e Kosovës, keni dhënë intervist edhe për Radio Televizionet e Macedonis dhe në për media tjera lokale, por për Radio Sharrin, kjo është intervista e parë që zhvillojmë me ju dhe kjo është shkasë. Enciklopedia e dëshmorëve të luftrave të UÇK-s, periudha 1997-2002. Pa humbur shumë kohë, do të donim që fillimisht na flisni për idenë si erdi deri tek ideja dhe pastaj mund edhe të, të vazhdojmë bisedën fazat që keni kaluar sepse të botosh një enciklopedi prej 1800 faqeve nuk është broshur, është enciklopedi do shumë pun dhe shumë ko. Përshëndetje për juve në studio, po qërisht për Radio Sharin, një zë i cili jehon në këto treva të pashtrikut, të maleve të Sharit, dhe në treva teopojës, të opojës të dragashit dhe kudo që dëgjohet zëri i radios suaj dhe tonës radiosharit. Ideja e kryimit, e shkrymit dhe e botimit të enciklopedisë komtare Barsita Dhotë, cila përfshin 2.225 dëshmorë të kombit të luftrave të uqëkës, ishte e shumanshme ideja themelore, ideja kërësore për ta shkruar dhe botuar këte liber ishte e, që të gjithë ata, të gjithë ne pra, ku do që gjendën shqiptarët që dëshirojnë të dinë për e, veprimtarin e dëshmorve, për veprimtarin dhe jetën e dëshmorve, për advetarizmin e dëshmorve, për luftën heroike të dëshmorve dhe për klimin trimëror të dëshmorëve të të tri luftrave të UÇK-s në Kosovë, në Kosovën Lindore dhe në Maqedoni, që gjithatë ata që duan të kenë informacione të rëndësishme, këto informacione ti kanë të përmbledhura brenda kopertinave të një libri. Dhe ky libër pra i përfshin, i tubon dhe i prezanton të gjithë 2225 dëshmorët rënë në trojë shqiptare, rënë në tri luftat të UÇK-s, rënë në luftën e ushtrisim tare të Kosovës nga vitin 1997 dhe në vitin 1999, kur luftoj herojkisht u që këja dhe e shliroj Kosovën së bashku me Natën dhe me mishë të amë shtetet e bashkuarat Amerikës dhe mishë që nga kanë dimuar, dëshmore të ushtrisim tare për përshe me dvejsh dhe bujanovës, luftët cilë u shvillua të fill pas mbarimit luftës u që kësë në Kosovë, përkazisht në vitin 2000 në luginën e preshevës dhe dëshmorët e ushtrisht një në në Macedoni, luftë e cila u zhvillua në trojë shqiptare në Macedoni në vitin 2001 dheri në vitin 2002. Pra, kjo është ideja që të gjithë ata që duan dëshmore, të nderojnë dëshmorë të kenë të tubuar dhe të prezantuar me fotografi dhe me, me biografi dëshmorët e rënë në luftrat heroike të uqekës. Por, ide dhe motiv gjithashtu që më ka shtyrë të nisi këte punë, të shkruaj këte liber, enciklopedik dhe të abotoj është edhe pjesë ime e drejt për drejt në luftën shlujëmtare të uqk fillimisht në Kosovë në zonën operative të Drenicës, ku kam vepruar nga aprilë i vitit 1998 në Drenicë, në Likoshan, në Qirez, në Prelos, në Likos, në Glanasel, në Prekaz, por edhe në vendbanimit e tira, duke raportuar drejt për drejt nga vendin Gjarës, nga drenica legjendare për zhvillimet luftarake, për mediat të ndryshme të huaja e posa qështë për televizionin e Tiranës, që ishte dritarja e vetme informative në atë ko për mia apo miliona banor, shqiptar, për mia qytetar dhe miliona që gjendëshin në botë që e kishin të vetme informim të televizionin satelitor të Tiranës si dhe për dëgjevelin, por edhe për gazetën Kombi, gazetën Fakti në Shkop, gazetën Bujku në Prishtin që dilte aso në kushtet dhe në rëthona të jashtë zakonshme, por edhe për disa mediat të tjera, edhe për zërin Amerikës, për nga kam raportuar nga Drinica, e më pas nga zona operative në Rodimës, ku kam bashkëvepuar me komandantin e njohër të UQK-s dhe njërin nga themeluësit të UQK-s, por zonën operativet në Rodimës, Qamil Lazi, komandan bardh, i cili ishte njërin nda në strategat e veçan të luftës u që kësë dhe që ra herojkisht në përfundim të luftës u që kësë më 14 majtë të vitit 1999 në malsin e kaqanikut gjatë e, një beteje me armisht serb. Pra kështë edhe motiv që më ka shtyrë për të shkuar libri, pjesë marja ime në luftë, dhe veprimi si reporter i luftës, por duke menduar dhe duke ditur se pjesëmarrja ime sipas mendimit tim nuk ka mjaftuar, nuk mjafton. Unë ju kam qasur edhe me qenë se gjatë luftës kam vepruar si gazetar. Ju kam qasur këti veprimi në mënyrë që të dalë një libër i munguar deri tash me përmbajtje dhe me biografi, me të dhëna e me të thëna të të gjithë shlirimtarve tanë të, të rëndë dëshmorë në lukët të uqëkës në hapsirat të ndryshme komtare nga vitit 1997 dhe në vitin 2002. Ishte o një motiv tjetër që po e përmendim e respekt për radiosharën, e a ishte rënja e vlajtim për lirin Kosovës në 5 prill të vitit 1999 në fshatën e lezaj të kaqarnikut, e që vla ishte arsintar i gjumës dhe i letërsisë Shqipe, Fatmir Mustafa, por që nuk uh, e ka lëshuar shtëpin për asë një moment gjatë kohë se luftës e uqekesh. Këto ishë disa nga motivet dhe qëllimet dhe sinimet për të arë rëdejt e botimi i enciklopedis, i qili tani është botuar për herë dhe gjartë dhe është botimi për fundimtar me 1800 vache, me mbi 13.000 fotografi, me të gjithë dëshmorët, por ka dhe faktet të tjera nga lukët atë në qëkis, ka dhe masakra të prezentuar aktu të cilat janë kryrë nga sërbo barbarat në vitet 98-99 në rajonet të ndryshme të Republikës Kosovës, por edhe janë prezentuar dhe dy masakra në teritorin e Macedonisë të kryrë nga Slovo Macedonisë në vitin 2001 në rajonet të ndryshme, si në teritorin e Komanovës në Slupçan, por edhe në Ljubëtin të Shkup. Zoti Mustafa kur flasim për një enciklopedi, pyetja e parë apo dyshimi i parë që lind tek çdo lexues apo ai që dëgjon se është botuar një enciklopedi, vihet në pa besueshmëria dhe të dhënat që janë përdorur në atë enciklopedi, thënë më shkurt saktësia, sa janë të sakta. Për të gjusit të mjafton të përmendim në këtu se krye recensuës është doktor Jakub Krasnici, një kote gjatë krye kuvendar i Kosovës dhe njohin të gjithë, redaktor kryesor është general majori Shukri Buja, redaktor recensuës akademik Esat Stavileci, Elmire Qica, doktor Don Lush Gjergji, redaktor Këshildhënës akademik Pajazit Nushi, general Kudus Ilama, Doktor Sabri Kiçmari, Doktor Teuta Hadri, Doktor Selim Daci, Magjistër Shemsi Syla, Magjistër Hajrush Kurtaj dhe natyrisht jeni këshilluar sepse pak më herët e përmendëm tek redaktora e recenzues, Doktor Don Lush Gjergjin, pastaj edhe si bashkpunues e keni pas edhe na internavën. Kjo fletë se vërtet është mbarë komptar kjo enciklopedia, për arsye se i keni përfshirë edhe prisit kryesor fetar, dhe jo rastësisht i përmendëm, të gjithë janë emra të njohur dhe të besueshëm, emra të shkencëtarëve në fushën e historisë dhe dëshëm të bëjmë këtë pyetje pasi i përmendëm këta emra me të cilët ju keni bashkëpunuar natyrisht ka edhe emrat e tjerë, por ne i kemi harruar. Thjesht sa është e besueshme kjo enciklopedi. Po vet fakti se libri e mban emrin enciklopedi, dhe enciklopedia përfshin vetëm shënime burimore, shënime të sakta. Dhe vet fakti që tani do ta ceki për dëgjuesit tuaj se shkrimi, publikimi dhe botimi i librit ka zgjatur për plot 15 vjet të plota, domethënë pas përfundimit të luftës së UÇK-s në Maqedoni deri para disa javësh e dëshmon saksin e këti libri, i cili tashmo gjendet në duar të ledzuazve edhe pse në eksemplar të kufizuar. Ajo që duat të them është se emrin enciklopedi, cilën unë po e qua e tani dhe që e qua një dhe ju me të drejtë, e të këti libri, shumë dimensional, ja ka dhe njeriu i përkushtuar i shkencës dhe i kulturës shqiptare akademik e sastavileci. Dhe unë si autor i librit e qua e nëziklopedi vetëm pasi kështu e ka vlerësuar akademiku e ndëruar e sa stavileci, por edhe akademiku pa nushi, kërë kuvendarje Republikës Kosovës, cilin këtu e kam në cilësin e kërë e dhe i cili është temeluës i uqekës, Jakub Krasnici, që është doktor e historisë, generali Kudus Ilama, generali tjetër i uqekës dhe themeluës i uqekës, Shukri Buja, general Sabri Kishmari, doktori shkencave, magjistër Hajrosh Kurtaj e tjerë e tjerë që ju sapo i përmendot. Dhe ajo është e tëra, kjo është e tëra që librin e bën të besueshëm, e bën të saktë dhe gjithsesi është i saktë dhe vetë fakti se libri përfshin të gjithë dëshmorët e trojër shqiptare, ku do që kanë rëndë për lirin e Kosovës dhe për lirin shqiptare dhe nuk kam betër pa përfshirë asë një dëshmor, e bënë të besueshëm gjithsesi dhe posaçërisht të besueshëm e bën një fakt që po e them para jush që librin e ka vlerësuar jashtëzakonshëm edhe familja emblematike Jasharaj në krye me përfaqësuesin e kësaj familje legjend dhe emblem për Kosovën dhe për Shqiptari, Rifat Jashari. S'kam çka i shtoj besueshmërisë së mëtejme kur dihet se vula e këtij libri i cili fillon me familjen jashari dhe vazhdojnë më të tje me gjithë familjarët e rëndë të, rënd të jashareve dhe me vlerësimin e basës rifat. Pra, enziklopedia është shkruar duke shpizuar dhjetra, cindra apo mira pashveprimtar, bashluftutar, bashk njohës dhe bashluftar të dëshmorve, po ashtu edhe kontakti me shëqatat e dola nga lufta, në nivel të Republikës e Kosovës, me familjarët të dëshmorëve, dhe me qindra e qindra veprimtar të tjerë të cilët kanë vepruar me dëshmorët, kanë luftuar me dëshmorët, i kanë organizuar ceremonitë të dëshmorëve, i organizojnë dhe sëtë për kujtimin e dëshmorëve në rëthona të lirisë o Kosovës dhe kështu me radhë. Duhë të themë se për të ikur tisa do shta komenteve se kështu asë ashtu, Unë si autor i librit, pasi jam konsultuar me shumë dhe primtar, edhe me recenzen, me redaktor dhe me ekipin këshilonës, librin e kam punuar dhe kam bëtuar në e, mënyrën alfabetike, në mënyrë që asë të mos të mos i mbetet hatër se dikush të sa shu do një dëshmor ka bë më shumë se dëshmori tjetër, sepse të gjithë dëshmorët e kanë rëndësin e njëjtë, sepse të gjithë e kanë dhanë jetën për lirinë Kosovës për lirin komtare. Pra, prezentimin e dëshmorve kam, kam, bërë si pas e, alfabetit dhe kjo besoj është e pranushme edhe për e, qytetarët dhe për familjët e dëshmorën veçantimet që të kam bashkëpunim dhe besoj që kjo është e kuptushme edhe për të gjusit tonë që po bisedojmë. Të ne po bisedojmë, jemi duke shletuar edhe listën këtu të dëshmoreve dhe ja sa po e shpletuat, të shikojmë këtu, po e marim si shembul në numrin 911, është Ilmi Batjari nga fshati Blaci Opojës, i lindur me 2 shkurt 65, ka rëndë dëshmor me 15 maj 99, i katakuar brigadës 138. Dhe më thënë këtë e bëjmë për të gjusit që ta kuptojnë se në listën e dëshmoreve janë naturishtë dhe dëshmoret nga komuna e Dragashit, Ktu do të thonë është emri mbi emri vend lindja, viti i lindjes, viti kur ka rënë dhe cilës brigadi ka takuar. Për dëgjuesit tan të bëjmë dije se Ilmi Batjari është në numrin rendor 911 dhe kjo listë përfundon të kënumri 1959. Do më thënë, deri kur ka dal nga shtypi kjo enciklopedi, në Kosovë janë 1959 dëshmorë. Dihet zoti Mustafa se kemi edhe persona të zhdukur, kemi persona që ende nuk dihet nëse janë të vrarë apo ku gjendën, Familjarët me të drejtë dikush dikush e ka një nje nje fije shpres se mos rastisht mund të jetë gjallë, prandaj ky numri 1959 A mund të themi se mund të ndryshoj e, në botime tjera? Pyti me vend, juja, dhe unë po e shpjegoj për dhe gjusit të të ndërruar se numri i dëshmorve mund të ndryshoj e sidomos në Kosovë, sepse këtu janë të prezentuar të gjithë dëshmorët e tri luftave Kosovë, Kosovë nindora dhe në Macedoni, por që janë edhe dëshmorët të eran nga Shqipëria, 71 që janë gjëse që kanë në Kosovë, në Macedoni, si dhe tre dëshmorën nga shtetet ndërkomtare që ju kanë bashkuar u që dhe kanë rënë në vitin 1999 që është një nga Algeria, një nga Franca dhe një nga Italia. E kam pëdëncuar edhe në liber në një nga facet e enciklopedi se numri dëshmorve nuk është përfundimtar, sepse kjo numër mund të ndryshoj e aqë më parë në Kosovë, kur dhjetë se rathonat dhe plagët e luftës endë janë të freska, të freska për arsyje se kemi në vendin ton edhe më tej plagën e të zhdukurve. Dhe midis të zhdukurve kemi disa apo mund të themi edhe dhjetra shqiptarë që kanë qenë luftëtar të UÇK-s dhe që janë zhdukur në rrethona të misterioze nga armiku serb që i ka kidnapuar apo i ka vrarë dhe i ka zhdukur. Kështu që në momentin kur ata gjenden nga familjarët dhe nga ekipet përkatëse, nga asociacionet përkatëse që janë duke u marë me të shdukurit në luftën e Kosovës, mund të shpallën dëshmorën nga Komisioni Përkatës, qeveritari, që li tani është në këte aktivitet në përmbyllet të numrit dhe saksimit të kategorive të dalën nga luftat të pjestarët të uqekës pjestarë ku janë dëshmorët, invalidet, luftëtarët, shlirëtarët, pra veteranët e VÇK-s dhe kategoritë e tjera pjesëtarë dhe pjesëmarrësit. Prandaj ky numër mund të ndryshojë dhe jeni, ne jemi në koordinim të plot me shoqatën e familjeve të dëshmorëve me të cilën kemi një partneritet bashkëpunimi të shkëlqyeshëm. Kjo shoqatë që na ka ndihmuar financiarisht asnjëherë, por na ka përkrahur moralisht, sepse dua të theksoj se nuk na ka ndihmuar asnjëherë, nuk ka pasur mundësi, por kam një bashkëpunim shumë të shkëlqyeshëm moral dhe teknike intelektual me kryetarin e kësaj shoqate zotëriu në ndëruar Gjavit Jashari, i cili vije po ashtu nga familja emblematike Jashari në prekaz dhe që dhe heqë familje dëshmorve, shëqatën familje dëshmorve dhe që është një kësisht e o vlaj dëshmorit kompit faik, ta erë Jashari, i cili ka rënë kra për kra me krye legendarin e uqëkës Adem Jashari me datën 6 mars të vitit 1900, e 98 në betejen, në epopen, e lavdishme të papërsërishme të ushtrisë, së lirëmtare të Kosovës, të familjes e mlematike jasharaj, e cila në kryu me Adem jasharin, Shabanin, Hamz jasharin, Adile jasharin dhe të tjertë dhe praran në këtë epopej, heroikisht, më 5, 6 dhe 7 marrë vitin në shënë 98, gjësejt të 53 antarë te familjes Yashari. Tanë që u bë ky komisioni për verifikimin e veteranëve të luftës pjesëmarrësve siç e thatë edhe vet, aty është bërë një përfshirje vetëm për pjesëtarët e UÇK-s. Në këtë enciklopedi a janë përfshirë edhe veprimtarët e tjerë që janë vra nga armiku i atërhëm dhe të gjithë këta që janë klasifikuar si dëshmorë në enciklopedin tuaj, a janë të klasifikuar si dëshmor edhe në këto verifikimet që po bëhem tani. Do të ndolijëm të enciklopedia dhe do të them në është pa më desti një të dhënë që unë e marë vazhdimisht dhe them se është i vetëmi liber që dhejë tani jo pëse e kam shkuar unë, po për përshka këtë fakt dhe gjithë prezentës shmëris që ka, që nuk e ka asë një vretje, për ka për kundra zi vetëm lëvdata. Dhe kjo lëvdatë dhe kimir kuptim dhe kjo e mirë që ndronë në faktin se unë e si përveç prezantimit të dëshmorëve të tre luftave të OCK-s që, që janë në i gjithë historisë së lavdishme shumë vjeçare, shumë shekullore shqiptare. Këtu kanë prezantuar edhe edhe trimat, edhe veprimtarët, edhe heronjtë të cilët në një mënyrë apo në tjetër i kanë paraprir lirinë e Kosovës shumë vite më parë se të dalë UÇK-ja në skenë. I para i kanë paraprir ushtrisë të tyre të Kosovës dhe lutrave tona shlirëntare dhe them se nuk fillon as nuk mbaron e tëra me luftën e uqëkës. Pra këtu në kam prezentuar në enciklopedi edhe Bajram Curin, Tribunin, edhe Hasan Prishtinin, edhe Isa Boletinin, edhe Kadri Zekën, edhe Jusuf Gërvalën, edhe Bardosh Gërvalën, edhe Mit Sokolin, edhe Isa Boletinin, edhe Gjemal Berishën, nga Prizreni, që li kara në kjo trev nga këto treva në vitet e përpashme. Edhe dëshmorët që kanë rënë, martirë dhe dëshmorë, si do që li quajmë, sepse ata kanë rënë dhe të është derdhë për lirin e, e Kosovës dhe kjo gjakë derdhë është kaktuar nga armiku gjakatarë sërbë. Këtu kanë përfshirë dhe dëshmorët e vitit nga vitit 64 tëri në vitin 90, po është nga vitin 90 dhe në vitin 1999 pastaj nga natë e nënta, natë e teta, natë e nënta, që së që të kësova, që është në veçanti dhe shmorët e u që nga natë e shtata, nga ko e rëndje së pa e zjitit, e deri në ditët e pas të shlerimit të Kosovës nga u që dhe nga natëja dhe nga shëbaja. Pra, është një liber gjithë prezentuës, gjithë përfrirës dhe shumë dimensional edhe me gjithë përfrirje të viteve dhe të shekojët të më pashëm, dhe unë duhet të kësoj e dhe kësoj më pashë dhe këtu janë prezentuar edhe masakrat, në binë në të tre masakrat sërbo barbare të kryra në për trevat të ndryshme të Kosovës, si në Reqak, në Izbic, në Kaçanik, e masakra e Mejes, masakra e Tususit në qytetin e Prizrenit, pastaj edhe masakrat e tjera, por duhet të kësoj se shumë dimensionaliteti i librit përkon me atëse këtu kam prezentuar dhe disa aktivitete të rëndësishme politike komtare në vitit të ndryshme, si është shpallë e pavarësis Shqipëris në vitin 1912, në kryrë me Ismail Qemali në bashkëvërëmtarit isa boletinje të tjera të tjera, dërsa në vitet e vërëmtarive të bëshme kam përfshirë dhe kushtetutën e Republikës së Kosovës dhe të gjithë delegatët që kanë shpall kushtetutën e Kaçanikut, një orë sikur e vitë Kaçanikut më 7 shtator të vitit 1990 dhe informacione, informacione të tjera, të tjera që janë prezentuara në enciklopedi. Të pyetje nuk e bëmë rasisht sepse ju këtu e keni potencuar enciklopedia e dëshmorëve të luftrave të UQK-së, 1997-2002, Prandaj edhe lindi kjo pyetja nese janë edhe të tjerët, dhe përderisa e ledzon në, shikim të par ledzusi që e ka një periud të caktuar 1997-2002, Prandaj edhe lindi pyetja nëse janë këtu edhe Haxhi Zeka, Haji. E, Abdul Frashri Haji. e të tjerë të tjerë. Si si jeni çasur tani kësaj metode, Nëse është përcaktuar periudha 97-2002, si e një qasur, në qëfar forme e një qasur historisë më shqiptare për t'i përmendur edhe veprimtaret e kohrave më të lashtë, a themi një qindë vjetë e, e tepër. Po për arsirë libri është i titulluar apo i vlerësuar si encyklopedia e dëshmorëve të luftrave të uqekës, atërë kuptohet se në veçanti libri përfshinë në mënyrë më të tërësishme biografitë, fotografitë të, fotografi të dëshmorëve për dikën më shumë, për dikën varësisht për, situatave të saktuame, për biografisë të tyre dhe dhe më thënë materialet të tjera që kam vendosur edhe që kam shpjeguar në parathenjën time se kjo liber përban edhe tregime apo shkrimet të tjera publicistike për personalitetet e ndryshme historiko-komtare në shqiptare që i përmend edhe në truer shqiptare në Kosovë në Shqipri dhe qasja ime ka qenë që sa do pak qofta me një fotografi apo me pak fjal t'i përshkruaj ato rezultate dhe ato angazhime të personaliteteve tona komtare dhe qofta dhe flimet e tyre pra nga lindja dhe, dhe vdekja apo rënja e tyre për lirin e Kosovës apo për lirinë kombëtare. Kuptohet se do të theksuar në libër është i vetmi libër dhe i parit që përfshin po për ashtu edhe të gjitha shtetet e botës të cilët e kanë njohur pavarësin e Republikës Kosovës të shpallur më 7 me shkuart të vitit 2008, pa shtetet mike që kanë njohur pavarësin e Kosovës dhe vazhdojnë të njohen edhe më tej, pavarësinë e Republikës së Kosovës, i cila u rrit fal gjakut të dë 2225 dëshmorëve të kombit, gjakut të mbi 12700 martirëve të rënë për lirinë e Kosovës dhe të gjithë atyre veprimtarëve që në një mënyrë ose në gjithër tjetër kontribuan në për dekada, e për shekuj për lirinë tonë kombëtare për të arritur në ditët e sotme drejt sinimit ta amanetit të dëshmorve që është bashkimi komtar shqiptar. Kure përmendet faktin që ju këtu i keni edhe shtetet që e kanë njohur Kosovën, është edhe kjo një enciklopedi e bukur, tani nuk ju kemi faj atyre shteteve që ende nuk e kanë njohur Kosovën, do të figuronin këtu me siguri. Okay. E, shohim këtu edhe një fotografi të komandant Drinit me bashkë luftetaret e ti. Komandant Drini ju e dini se është vrar pas luftës, si i keni trajtuar ta personat që janë vrarë pas luftës? E, të gjithë luftëtarët e UGK-s, të cilët kanë rënë në luftë për shlirimin e Kosovës dhe për shlirimin e trojës shqiptare o në UGPMB o në UGK, i kanë prezentuar si dëshmor ashtu si që janë si që është statusi të tëre. Ne edhim se në rëthona caktuara të jashtë zakonshme dhe të dhemshme në lirin e Kosovës ka ndodhur edhe akte të papranushme kur pas luftës në vend që ta shëjojmë lirin të gjithë së bashku edhe ata që luftuan edhe ata që ndimuan luftën dhe të gjithë Qytetarët e Republikës Kosovës ka ndodhur ndonjë akt i, i, i torpshëm dhe i vrashtë që si që ka ndodhër me rastin e vrasës se disa komandantëve me këtë rast ishim duke biseduar edhe për komandantë Drinin, të cilin unë nuk e kam njohër, por nga bashkë e ti dhe nga gjitha ta që e kam njohër, kam dhezuar rrafime dhe fjallët jashtë zakonshme për personalitetin e një një ju shumë të, të veçantë, shumë luftarak, shumë strateg dhe në bilë gjitha një njëri i cili ka folur disa gjumë botërore dhe që ka qenë një, tash po flasim për enciklopedia, i ka qenë një enciklopedina dhe të vete. Unë në mendoj se humbja e komandan Drinit është një humbje shumë e madhe, jo vetëm për Kosovën, por për gjithë Shqiptarin. Asë më par, kur si pas informacioneve të mija që kam, komandan Drini ka qenë njerin nga rëfyësit e, e forcave të natës të e, bazave bazave serbe dhe i kanë demuar Natos e, në përcaktimin e pikave të bombardimeve të forcave serbe, kësu që ka qenë një njeri jarëzakonshëm dhe këtu është komandan Drinë normalisht i prezentuar spaku me 2-3 fotografi edhe që ka qenë me bashkë luftar në vijat e frontit aty dhe pa të shumë që për komandan Drinë duhet shkruar edhe më te, edhe më shumë se që kam shkruar unë, po besoj që dikush në të armën do të shkuaj më shumë se unë. Unë kam arritur në 1800 faqe, ndërsa unë mendoj se vetëm për një dëshmor për të shkruar një libër me 5000 faqe është pak. E për të qenë dëshmor, pir po. Ajo që është në rëndësi themi se është i pari dhe i vetmi libër që i ka të gjithë dëshmorët në një formë anë tjetër, kur çka kur çka mund të bëj në të armën, le të bëj, është i lirë dhe proj, por është një të qka e fështirë, sepse duhet të kaluar shumë vjetë, duhet të lanë gjithë punë anash, si që kam lanë nësi autorë, për ti përfshirë të gjithë dëshmorët e kombit, besave dëshmorët e kohës më të rejtë, si që kemi edhe herojnë e Kosovës. Në verë zëmberi, polici si i vrarë në mrojtjët të e, pikave, një dhe 31 atje në teritorën e Kosovës, në Mitrovic, në 25 korektë të vitit 2011, e të tjerë. E përmendat që është këtu edhe polici i vrarë në vitin 2011 në verë zëmberi, ka dhe shumë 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 materiale që vërtet një person po ta ketë në dorë këtë enciklopedi është vështirë t'i ndahet sepse gjithmonë do të shkoj ta shikoj edhe këtë material, ta shikoj edhe një faqe dhe do të humbi edhe ai mjaft kohë për të dalë deri në fund këtij libri sepse secila faqe që shpletohet këtu është interesante në llojën e vet, pavarësisht nëse bëhet fjal për Pjetër Bogdani që është i përfshirë këtu që ka vdekur në vitin 1689 e deri tek si që përmendëm policin Enver Zimberi që ka rëndë në dhe tyrë si pjestari policisë dhe më thonë në vitin 2011. E deri tash të rënjit më të reja që ne i dim që kanë dorë dhe që janë të freksta vetëm para pak javësh më non dhe dhetë maj të këti viti në qytetin e Kumanovas ku kanë rëndë për të më vdekur kur 10 të shmorë nën nga Kosova dhe një nga Shkupi, e që në një mënyrë ose në tjetër të gjithë ishin edhe luftëtar të të tre luftëtarë shtrimtare në UÇK, në UÇMB dhe në UÇK. Prandaj po themi gjithë ky libër, gjithë kjo enciklopedi do kohë do ta përmbyllnim këtë bisedë të sonte duke na treguar se sa kohë ju ka marr gjithë kjo punë për të përmbledhur të gjithë sepse Gjithmon, e, po supozoj se e keni pasat frigon se mos po e harroj dikë dhe njeri u për pak koritet, dhe më duhet shumë punë, shumë hulumtime, shumë takime me njerës për të arritur deri të këto të dhenat. Dhe si që vetë që nuk keni pas vrejtje, dhe më thënë, ju keni arritur të i përmblidhni të gjithë. Në flisni për atë periudhën deri sa e ka parë kjo dritën e botimit, sa ko ju ka marë gjithë kjo periudhë? Kishte jashtë zakonisht fështirësi, kishte preokupime dhe të natyrave të ndryshme, e cilat kësa rrallë nuk do t'i përmendi, por do të them se kemi kaluar në një rrugë jashtë zakonisht të fështirë, unë si autor të të dëshmore, për ti të buar të gjithë dëshmorët, për ti sistemuar për të shkuar biografi të tyre, për të vizituar familje dhe dëshmore, për të bashkunuar me shëqatat e dalan nga lufta, për të prezentuar edhe në media të ndryshme dhe për të përmirësuar edhe ndonjë një lëshem të rasit që kanë dorë dhe që kemi përmirësuar për enda kosët saktuar. Unë përmenda o herët se shkrimi, përgaditja, publikimi dhe botimi i libit ka zgjator për plot 15 vjetë. Pra është një dekade gjysmë gjysë, gjësej, për titubuar të, të gjithë 2230 dëshmorët e tri luftat të gjëkës për edhe martirët dhe dëshmorët e rënë edhe në periudhat të hersh, hershme që i përmendëm më herët si Isa Boletini, Bajram Curri e tjerë e dhe ajo që duhet të them është se do të harroj të gjitha ato hjeka që themi popullor që dhe ato vuajt edhe gjitha të sakrificë për arsye se i gjithë mundi e gjithë vërbëntaria është kurazuar me botimin e librit dhe me përfshirën të gjithë dëshmorëve e mira e gjithë kësajt mirë është se asë një dëshmor nuk kam betur i pa që kanë rënë në luftra të uqëkës, e kjo është një krenari e jashtë për mua si autor, dhe besoj gjithës për familjarët e dëshmorëve dhe të martirë dhe gjithë ata që duan të ndërojnë gjakon dhe sakrificën shqipe, sakrificën shqip të derdhër për lirin e Kosovës dhe për lirin e atë dhe. Zoti Mustafa, besoj se i tham të gjitha, qëfar do që të themi më tepër, e, mund të jetë e tepruar pruar edhe për dëgjusin që do të nga dëgjoj. Ajo që do të duhet ju themi është se vërtet është një enciklopedi tejet të jetë tërhejse, dhe tejet interesante dhe që javlen t'a ketë se cili shqiptar në duart e ti t'a shpletoj dhe të shoh se sa vuajtje ka pas popli yn për të ardhë në ditët e sotme, ku mund të dhe të themi që si kur nuk pja dim vlerën kësaj liris që kemi, kemi ca njolla që nuk në takojnë si që është që ështëja korupcionit, që ështëja tendereve, që e jo po e shtruat një rrugë në lagjën time se e shtruat në lagjën ati, e po ta ketë në dorë këtë liber, do ta shikoj se, a nuk është vetëm tek lagjë ati, tek rruga ati, a ti, adheu është shumë, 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 me një kuptim më të gjërë, dhe për ta pasur ne këta dhej, që tashme është i joni, është dashur një sakrificë e madhe, e mira njerëzve, që nuk e kanë kursyër jetën e tyre, për të arritur deri tek liria e Kosovës. Po ju fort mirë e thot zoti Beçaj se atë është i të gjithve, atë dhe u dili, i atë duhet i ngrohtë të gjithë njësoj, dhe për të qenë të gjithë njësoj, të gjithë të barabartë, të gjithë në kushte të dura për jetë të diniteshme, për atë dhe janë derdhur mira litra gjakë, dhe nëse përpjestojmë dhjetë se del edhe numri sakt edhe i litrave të gjaku të derdhër 2.230 dëshmorë herë e 5 litra gjak. Unë nuk kam komend, por unë lus institucionet tona që të bëjnë sa më shumë për dëshmorët, për familjarët e dëshmorëve, për familjarët e martyrëve, që të ndimojnë ata, të financojnë dhe të kryojnë kushte, sepse nga gjaku i derdhur i dëshmorve, nga heroizmi i dëshmorve, këta funksionarë që i kemi sot në pushtetin qëndror dhe në pushtetin lokal janë në për këto kultuqe dhe i gëzojnë ato kultuqe dhe leti gëzojnë, por leti gëzojnë me dinitet dhe me marifet, si që thot popli, e jo me ato gjira të kësia që i përmendëm dhe i kemi përmendur gjdo ditë, e që janë inatet ndërshkomsat të këtyre partive dhe të nderomania dhe korupcioni që është në kulmin më të keshë të mundë shumë. Shpesoj se do të vinë ditë më të mira dhe liderët tanë, përfaqësusët tanë institucional do të ndërgjëtësohen në mos nesër sa më shpetë apo pas nesër që ata janë aty për t'ju shërbyrë qytetarve dhe për të menagjuar atë budget që i takon qytetarve, jo për të bërë veprime që fare dim dhe i tashtë që zdua t'i përmendi më shumë, Dhe s'dua t'ja ndryshoj kohën këtij emisioni, këtij prezantimi që e bëj shumë të jashtëzakonshëm në valët e Radio për enciklopedinë kombëtare Barsiti i Adhdhëut. Duke shpresuar se edhe kjo enciklopedi do të financohet, se jo të ndihmohet, por të financohet nga institucionet tona e deri tash që financim për fat të keq ka munguar. Dhe është një turp i madh që ka munguar sepse unë dua që familjarët dëshmorët të dhurojnë nga një ekzemplar, por që nuk po mundem, sepse botimi libit një janë zakonisht i shtrejt, dhe në vëlletin tim kam arritu dhe këtu të botimin e pak kopjeve, duke shpesuar se në të armën do të botoj edhe më shumë e më shumë. Ju falim derit, edhim se e një lodhë, keni bërë rrug të gjatë, por besoj se i a ja ka vlet që edhe dhe gjusit e radiusharit ta kuptojnë se Afrim Mustafa, një pjesmarë si luftës, ka botuar një enciklopedi për dëshmorët e luftrave të UÇK-s, një enciklopedi e cila i ka përfshirë tre luftrat, tre organizatat ushtarake, Ushtria Qëllimtare e Kosovës, Ushtria Qëllimtare për Preshev me Dveç dhe Bujanoc dhe Ushtria Qëllimtare Kombëtare. Afri Mustafa ka rritë që ti verifikoj të dhenat të marrë dhe përkrahjen edhe mbështetjen edhe bashkëpunimin e figurave më eminente të historisë që kemi ne sot, për krahje morale, për krahje profesionale dhe për krahje në publike. Aspektin e gjetjes së të dhënave të sakta dhe verifikimit të të dhënave të sakta, por siç thot edhe vet afrimi, për krahje materiale shumë pak ka gjetur si tek institucionet ashtu edhe tek uh, njerëzit që kanë edhe ndërmarrje, njerëzit që kanë edhe mundësi për ndihmuar sa do pak në botimin e kopjeve të tjera, kopjeve të shumta që i duhen të ketë çdo shqiptar madje në bibliotekën e tij familjare. Ky ishte emisioni Aktualitete për sonte, emision i cili ju kushtua një vepre jashtëzakonisht e madhe, një enciklopedie 1800 faqesh. Me shpresë se ju kemi ngjallur interesim për ta parë për ta shfletuar këtë libër. Ne ju përshëndesim dhe të së nderuar kudo që jeni dhe kudo që na keni përcjell, natën e mirë. Dje Sot Nesë Aktualitetet